Fshati Shulbatër në bashkinë e Klosit prej 30 vitesh shëvuan mungesën e ujit të pishëm. Banorët e këtij fshati edhe sot përdorin burime alternative për të furnizuar me ujë. Ata shprehen se duhet ta transportojnë me kafsh ngarkesë ujin e pishëm në burimet natyrale që ndodhen në përpërrenj. Banorët e këtij fshati shprehen se në gjithë këto 30 vite kanë marrë vetëm premtime boshi në fushata elektorale dhe se asnjë prej të zgjedhurve vendor nuk i ka mbajtur këto premtime. Me rritjen e temperaturave, burimet natyrale kanë shtërruar dhe furnizimi me ujë të pishëm për këta banor është bërë edhe më i vështirë. Ata shprehen se do të nisin protestat pasi kjo situatë për ta është e padurueshme. Ujit e pishëm ka mbi 30 vjet që nuk ekzisto më, ka qenë një rjet ujësill si dikur i artë nga kafshati Rip, ai me vitet 90 u prish dhe tani kemi atë pa ujit pishëm. Të gjithë partit që vinë, njëna mas tjetërës, të majtë, djathë, kur vinë fushat elektorale, në prëntojnë që ujë do keni 24 orë. Këto kanë metë vetëm fjallë, vetëm jenë fjallë të fushatave të elektorale të ndryshme, nërsa ujë të pishëm aktualisht fushati, vazhdojnë të mushin me gomarë, me kuaje, me qatmonën. Jënë burimet pa kontrolume, ato burimet tradicionale që kemi pas, pa kontrolume jënë, ujët është i mirë, po është në distancë të largët. Dhe është shumë i pakët. Rrugët janë të këqija atje ku shkojnë në për Lusi, i thamë imnaje, në për vendburimet në ndryshme, po është shumë e vështirë. Nesë në nga metë rrugë tjetër për ujtë pishëm, se për ujtë vadit se kemi zgjidhin me thonë drejtë, s'kemi probleme. Nërse për ujtë pishëm, do më lidhët fshati dhe do të protestojmë pranë pushtetit vendor, pranë qeverisë më lartë, që zëri i fshatit të gjohet, që ujtë pishëm tjetë prezent në fshat, sepse është jetik. Që unë jam 25 vjeç, nuk e maj men në herë punë këtu në Shqytbatrës, të këtë ujë veç vinë për ditë për total, për të morë votën, do të bëjmë ta, do të bëjmë ato, asin lej gjojnë, asin lej përëmtimi. Kretë këtë, imi skandal, ma keqë, ma me shkun matë me zi ujë dhe matës. Të gjitha partit në kanë mashtru, si e majtë, si e gjastë. Nuk ka asin lej përëmtimi në lej përëmtimi, kanë gjelë me dalë në protest. Ku mush për prënjët, për 50 vetë, që se këmë marrë, për 50 vetësh. Këmë bëjt uj me korris, me gëmorë, me konë e konë. Kemi uj hitë, shiq. Morimë, me borë ujti, s'ka ujtë pishëm do ujti. Qish në në vajtën s'ka. Qish që aprishë e të masinëve. Ujtë e pishëm ka 30 vjetë qishë për ditë punë që këmë pasë mërë në gurë, s'ka ujtë pishëm. Për ujtë pishëm. Ujtë vaditë që një më rejot më ujtë vaditë. Kur që ujtë e pishëm i skandalë. Në si dim fejtjeve dhe dalin protest, si fshat me të madhe me të vojtë dhe dalin protest për ujtë pishëm. Fshati Shulbatër dhe fshati Domi ishin përfshirë në projektin në rjetit ujësielësit të njësis administrative suç, por para njëse se zbatimit e këti projekti, këto dy fshatra u aneksuan. Me gjitha të ndrituës të bashkisë Klosë, thanë se popunojnë që edhe këto dy fshatra të përfshihen në këto ujësielës në përmjet një shtese projektit.